Në Itali ekziston një shprehje shumë e përhapur, nuk ka 2 pa 3. Një shprehje e tillë mund të gjejë vend më së miri në historinë e inceneratorit të Elbasanit. Deri më tani, prokuroria e posaçme ka ngritur dyshime se ish ministrat Lefter Koka dhe Arben Ahmetaj kanë përgjegjësi penale në procedurat e ndjekura për dhënien me koncesion të impiantit të përpunimit të mbetjeve në Elbasan. Por në dokumentet e hartuara nga prokurorët e posaçëm rezulton se krahas këtyre dy personazheve është përfshirë në mënyrë të drejtë për drejtë Mosë Paku dhe 1/3 Damian Gjiknuri, ish ministër i infrastrukturës në vitin 2014, kur qeveria i dorëzoi koncesionin rreth 30 milion euro kompanisë Alptek Energy të Stella Gugallias, bashkëtuese e Mirel Mërtirit. Për të kuptuar pozicionin e Gjiknurit, është e rëndësishme të shihen vlerësimet paraprake të Spakut mbi Kokën dhe Ahmetajn. Në dhjetor të vitit 2022, Spak njoftoi dërgimin në gjysh të ish ministrit të mjedisit, Lefter Koka dhe personat të tjerë në përfundim të hetimeve për aferën e inceneratorit e Elbasanit. Pra në Spak, Lefter Koka mban përgjegjësi penale për procedurën e zgjedhur për inceneratorin e Elbasanit. Tashmë është rradha për të parë rolin e ministrit të infrastrukturës së kohës, Damian Gjiknuri. Në materialin e zgjeruar dorëzuar në parlament për Arben Ahmetaj, prokurorët e posaçëm kanë konstatuar se Gjiknuri ka dhënë dakordsinë për këtë procedurë, e cila rezulton e palishme. Qëndrimi i Gjiknurit nuk është thjesht parimor dhe irrelevant në këtë histori. Gjithnjë sipas Spakut, Ministria e Gjiknurit ka pasur rol thelbësor në procedurën koncesionare. Për llogaritë të hetimit të saj, Spak shpreh se siç vjet re, një aktor shumë i rëndësishëm është Ministria e Zhvillimit Ekonomik. Nga tre aktorët kryesor, pra Arben Ahmetaj, Damian Gjiknuri dhe Ministri i Financave i asaj kohe, Shkëlqim Cani, vetëm ky fundit ka shprehur skepticizëm dhe pengesa për realizimin e projektit. Lefter Koka, i cili sipas letrave ideoi procedurën e palishme, është i arrestuar. Aktori i parë, Arben Ahmetaj, tashmë po kërkohet për t'u arrestuar. Mbetet për t'u parë në vijim se si do të veproj Spak me aktorin e dytë të rëndësishëm, Damian Gjiknuri, i cili një lloj si Ahmetaj, ka shprehur dakordsinë për procedurën e palishme të kontratës koncesionare për impiantin e mbetjeve të Elbasanit.